Kontrolli i policis në ambjentet e kampit a shraf tre është vijimi e timit të njësur që një vit më par nga prokuroria e posaqme. I njësur si procedim më akuzat e dënjës e informatave sekrete, ato të vënjës në shërbim shteteve dhe shërbimeve të huaja dhe veprimeve për qëllime terroriste, vjoj dhe me ndërhyrje në kampin e mujahedinve. Në korik të një viti më pare, njëjta prokurori ushtroj kontrole në katër zyra, të të apartamente me qera ku njëzet iranian të dyshuar për këto vepra jetonin apo dhe ushtronin aktivitetin e tyre. Kontrolit ushtrin dhe në qytetet të tjera si lach dhe lesh, nërsa në pyetje u morën 5 persona si ish pjestar të mek. Ata unbajtën për dy muaj në qëndrën e mbyllur të kareqit dhe vetëm pas kësaj periude dhe marjes në pyetje u lanë të lirë. Njëri prej të ndaluarve, Hasan Herani në një video mesasht të shpërndar nga qëndra fliste se u largua nga mujahedin pasi kuptoj sa ata gënjenin. U largova nga Mujahedinët pasi kuptova se ata ishin thjesht mashtruesa dhe ndosat të ndajshme me ta pasi nuk ishin jetë normale, por vetë me probleme. Por një tjetër ndaluar me Heiranin ishte dhe San Bidi, që prej viti 2020 a ishte shpalur si personi pa dëshiruar në vendin tonë, por as një shtetë nuk e pranonte kur pak ko më vonu kap në kufirin me greshin. Shumica e personave për të cilët prokuroria kishtë njësur retime ishin larguar nga kampi e kras dyshimeve se mund të ishin rekrutuar nga regjimi iranian për të punuar kundër mugja Ata mund të këndën informata lidur me vetë kampin. Mbledhje e dëshmive, provave shkresora apo dhe materialeve digitale ka quar spak në dyrët e gjukatës për të kërkuar kontrol të imtësishëm të ambjenteve të ashraftre. Akuzat e ngritura në procedimin e spak por që ende nuk kanë quar asë kënd në pranga që prej viti 2022 të lënd të kuptosh se veprat për shëllime terroriste, kras asaj që thuet publikisht si aktivitet politik, mund të kryen edhe nga brenda Shraf 3, dërsa deri më tani për kundështim të punojzve të policis janë proceduar gjash pjestar të kampit.